Në jetën tonë të përditshme ka shumë histori, ka lindje, ka vdekje, ka tragjedi, ka smundje, por pak prej tyre ngelin të shkruara dhe që ne i trashëgojmë edhe sot. Për këtë arsye unë kam përzgjedhur tre histori të sjella në tre libra, të cilat unë do t'i ndaj me ju. Libri i parë është Kur fryma bëhet ajër i Paul Kalinithit, një neurokirurg i famshëm indiano-amerikan që kishte shpëtuar jetën e shumë njerëzve, por që një ditë të bukur përballet me sëmundjen vrasëse të kancerit të mushkërive. Për këtë arsye unë këtë libër e rekomandoj. Libri i dytë është Në kërkim të kuptimit i psikiatrit austriak Viktor Frankl, i cili edhe ai një ditë të bukur e shikon veten në burgjet e Auschwitzit në pritje për t'u djegur në turrën e druve. Dhe pikërisht në këto momente, Viktor Frankl rrëfen gjithë kalvarin e ferrit të vet dhe gjysma e librit është logoterapia ose terapia e kuptimit, e cila besoj që ka motivuar miliona njerëz deri në ditët tona. Dhe libri i tretë është një libër i një autore shqiptare, Mira Kazhanit, Një ditë tjetër. Do të ndihmojë shumë gra që vuajnë në të njëjtën sëmundje dhe kanë nevojë për fjalën e mirë dhe për kurajon. Këto tre libra janë tre histori që ngelin për secilin prej lexuesve dhe prandaj unë jua rekomandoj që t'i bëni pjesë të leximeve tuaja. Dhe këto libra i gjeni tek libraria Leximtari në Tirana Ring Center, por mund t'i porosisni online dhe tek leximtari.al, edhe në rrjetet sociale. Me libra miq, ne rritemi dhe rritemi në mënyrën më të mirë të mundshme.